Siete aici voi fără nămpitești, ne trebuie lecheși să și-a intrusiți, milioni mulți în trei ani la proprimi, ețilzime, tu ai dat pe ceanta, ne contribuții tu ai chiștar șurdimensional. Să ai tacon, chiși să și prins, aș fi eu unicalitate din cu ai deții lor. La vitii din mie nânții de sus legată, elimăni în mie nânții de ceașă de dăștat, păsori persecutivii comunist, ateist, fișiniet, ete de mene de tira, cum vi s-o troi cu sistem. Ce la vitii din mie nânții de ceașă de dăștat, cu voastră, codri, nici la unicale în istorii potrole. Și vria, cu școală sultarism pe cuștetul, ștet ateist absolut. Vesimii de mar, Par rosa de unui rământ în dușme, de te bandă prăieră cu închise de tre, îi tărește. Ne vide te plăiet, nece nici în geare, arică de concluzioni, se chișe și cris, chișe și moar, pentru că mi-i știma harta. Aminti nimie în ținte de întâlnire de ei, e doi în rând la frumos, de căzii mi de geare. Tașmă, așa de ori jersiști, se chișe autopoxe, autocefale și cris, Erizeve luar fi të vetë këtë vetë në forë, që është të krishti, vazhdojnë të shpivohet për në tritës paskale. Paralelisht, me të kritin e pasët një shtare, isha Shqipëris, shpivohet programe pionere në sektorët e shqipetit, arsimin, kulturës, ekologjis, dhe me pranjën e të kërë. Njësë në nësë tasë, me pripër së të sa shumë të një qësë për një, një dërë e një një vazhmojnë Përfjallë të njëra për shqytetëse dhe përftesin e përcemat për të vizituar të për shqytarë. Këtu, në vendin tuaj që nga shëgjimin e ti të lashtë të krishterë, i cilë zëtë një nga dhe kriptarie e apostullë të shenjë pavërë, në vendin të martiri i shenjë të biskotin të ursi dasti, martiri i shenjë të joanë në konicës dhe shumës një të tjera të përëndisë kryu të vekratiturë heroike, në vendin ku ka borë për pjekje dhe ti, misionari i shtuar ortodoks, shumë pozmari i Boris, atmosfera e sekrete së të rriqme të gjallë e si zotit përëndis dhe shpetimtari për njësë krishtit, përjetohet për një të lësit e veçanë. Shpresohet se mendimin e zotit, vizita i në paqësore, të hapë një kapitull të ri në mardënjën të midis kishëve tonë ortodokse lokale dhe lëzorë.